Punëtorët e larguar nga higjiena komunale e Shkupë do të kthehen në punë. Kështu njoftoi sindikata e Maqedonisë. Sipas tyre, 10 punëtorë të larguar nga puna në higjienën komunale e Shkupë janë kthyer në punë pasi inspektorati shtetëror i punës ka marrë vendim në favor të tyre. Inspektorati i punës ka bërë një inspektim pas raportimit të shkarkuarve, i cili ka rezultuar se nuk ka baza për përjashtimin e tyre. Ju informojmë se Inspektorati Shtetëror i Punës pas ankesës së dorëzuar nga punëtorët e higjienës komunale Shkup të larguar nga puna, mendim juridik e falas të ofruar nga sindikatat, ka miratuar mas inspektuese me cilin menaxhmenti i higjienës komunale Shkup duhet të miratoj akt me shkrim me cilin do të anulohet vendimi për largim nga puna, për shkak se janë në kundërshtim me ligjin dhe kontratën kolektive. Nga lidhe sindikatave të Maqedonisë në periudhën e kaluar kanë theksuar se menaxhmenti i higjienës komunale Shkup duhet të respektoj ligjin dhe marrëveshjen kolektive dhe se veprimet të ndërmarra nuk janë gjë tjetër veçse revanshizëm ndaj punëtorëve për luftën e tyre sindikale. Ndryshe, 10 punëtorë të higjienës komunale Shkup prej mbrëmjes së 7 korrikut deri në mesditën e 10 korrikut kanë protestuar dhe refuzuar të dalin në teren për t'i kryer detyrat e punës për 4 kërkesa kryesore, gjithësisht kthimin e 7 punëtorëve të përjashtuar nga puna pa arsye, harmonizimin e rrogave me rrogën minimale, e regres të pagës K15 dhe stazh të beneficuar. Me anë të forcave të njësisë speciale, drejtoreshë ndërmarrjes Kosana Mazneva, në natën mes 9 dhe 10 korrik, i nxori 4 kamion nga hapësirat e ndërmarrjes, ndërkaq të nesërmen me rekomandim të sindikatës punëtorët u rikthyen në teren, pas dite drejtoresha shkarkoi edhe 27 të punësuar tjerë.